Ka shihet është pak, por prapasaj ka një mal të dhënash. Për mes këtyre, krimet kibernetike janë vënë në funksion të gjenjë se kush alarmoi për bombë rektoratin e gjimnazin Gjevde Doda. Prokuroria themelore në Prishtinë ka iniciuar rast në drejtim të veprës penale lajmërimi apo kallëzimi i rrëm. Prokurori shtetit në koordinim të plot me njësinë e krimeve kibernetike të policisë së Kosovës janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore në mënyrë që të identifikohet personi, eventualisht personat të cilët kanë mund ta kryejnë këtë vepër penale. Paralajmërimi përmjet shpërthyes në këto dy institucione arsimore erdhi nga një njëjtë adresë, e cila ka gjasë të dihet se prej kujt u bë, por që nuk është e thjeshtë. Me bo trace routing i hënë t'emailit, dhe më thonë me këshyrë hapat, ka i ka kalu që e email dhe me arë dirit e destinacioni ku pëtojnë me arritë nuk është e letë. Gjetjen se nga erdhe sinjali e vështirësojnë edhe masat që i marrin dërguesit. Ty në që i ndrojnë këto IP-a që përdorin veglat ndryshme, VPN-at ndryshme që pastaj fillojnë të i humbë gjurmë. Dy ditë radhazi në institucionet arsimore kishte alarme për bombë, të cilat rezultuan të rrejshme. Me situatat të tila po përballen edhe disa vende fqinjë.